Jo, përshëndetin njerëz, u kthej çfarë është ndodhja deri. Let's go kush vardo na këtë herë jena me takimin e Drilonit me Mirën, po thotë Drilonin në kaputë e babës do më burr para vaktit në takimin me Mirën. Let's go. Kam u honi takim fantastik. Ah, ka poki, kam u kon. Ciao ben malte, ti ciao ben. Von burrava ku je të shkuë? Ma vuan e kam një takim kështu zyrtar. Po, me kë? Me Blisa. Me Ullaraçin. Me Blisa te Prishtinës. Po. Çfarë ka le rruga? Edhe për një pak pukse më. Rruga mirë. A mujtë? Menze. E pse je vesh me ples, me kostum nuk po të kuptoj. Vesha pak kështu me tregu që jena shqipe. Anja, ki mundësi me vënum për të pakë nëse e ke morë? E vënej ma vënë, e vënej. Po vënej e që ki mundësi tash? Në në. Te që shirë dhe? Vënej ka puqën për të pakë. Plisën. Shumë buki qefa? Po. A jo shqiptar? A po bënë shqiplis? Po, shumë mirë. Që zbën e bine tjetër? Ja, mirë është, mirë. Shkallove t'i rrugës? Mirë. Ti se edhe me mu pëse, e? Ku me ardhë me ty? Rrugës, rrugës me ardhë. Onë t'prita, shto t'y be. T'prita, t'prita. Hajde, për shka kina dhe dolin ta kema, ki mund si mu sharua, po. A do më më njoftu mua, shka për do me ditë për me. Ma shumë po bën pyjtje, bre? Po dhe, hajde. Jep. Shumë po bën pyjtje. Co dhe ke pyjtja? Për qëka kina dojnë të kemë? A nuk më dojnë me të njëftu ma shumë, me të njëftë. Po. Nga ka rrë shumë pak me nejtë, apo këtën. E qëka po dojnë me njëftë mu, në qëfar më njëre? Do më di qëfar tipi, qëfar personi e. Po. Po dhe? Qëka të pëlqenë të onë që ke zgjellë me dojnë? Që këna zgjellë në faktë me dojnë? Se herë në kalu me konfuzë, se rezështë. Po. Ta shka për qëtë e ti, po do me ditë shka zdi për ty. Shka për do me ditë për mu, për më të kalëzë që me mësu. Qëfar tipi je, je tipi qëtë, je tipi nervëz? Jam tip shumë interesant. Po, a... Shumë tipi interesant. Si qka për do me ditë ashtë? Onën e mirë, apo onën... Me njerë, ba? Jo, do me ditë onën e mirë. Onën e mirë, jam shumë e qetë, jam hajgare gjike që baj, kam qef, krejtë jetën që jam e posë, mësë po mirë shumë njerës, atë pëse njerës të mirë me mund. Po, i bata, ke qef ma shumë e punë tua, muara, po. Të mija... Si e parashikon vetën të me një lidhje? Qëj si e parashikaj? Qësh je me një lidhje? A ke posë lidhje ma e? Jam tipi femën që dëshërona ti për shumë qëtë persona dhe fokusona vështaj. A ki shoqni për shambull nëse... Nëse unë shambull nesër, tha mira, zbën me nejtë me shto, zbën me me shto. A, je të e qitë direkt dhe vejtë, ja. Po masi e mune, po thëm une, apo vëdhën. Po në shoqni nuk kam njëherë, për shok kam, amon shok që ju. Se më ka ndalë best prejme, dhe më thëmë edhe... Shok kam, ama shok ti kam që kur kom me gjithmon kja që kom pas ofër. Në kuptam. Hajde më rafajle më së bloka. Ama, ja gjithmon. Mirë, duhet të thoni shpreje, që vëse një njëri që ndër në ofër, të edhe të jarresh pozat, zdo me thonë që e ki krahun tënë. A e thjesht kërkën një pjesë të lëput pako të ka të të ngulli thikën. U buna e sasi e lëratëve që në që ashtu është. Tash me të tregu une, a kom shok që a kom shok, a të interesant dyja jo? Po po jepi, jepi për vetën thëllë. Unë e fulli për vetën, unë e kom edhe shok edhe shok që po nuk është që dalë shumë. A dhe nëse dalë, dalë veç vetë. Shok të edhe shok që t'i ko ma shumë për nej muhabet në përrijetë sociale, kështu nuk është që ju kom kohë me dollë, po nuk e thirë i kërkanë. Jem pak t'i pe i vetë mu.
Ma mirë vet. Ma mirë me nejtë vet. A njëtë nevojshme në herë, me konë veç vet? Shumë e njëtë nevojshme. Unë shumë i cënë e kohës rri vet. Kur o fjolla, kur jam në shti kesh, ose kur du me nejtë vet, nejtë vet, kur du me dal, dal, kur du me... Me nejtë me t'i kohën rri, e kuptan. Okej, Qka të përqen me bu njëtë në kohën e lirë? Me gatu, me dal, me nejtë, qështu. Kitë sa në të bojnë kohën e lirë. Okej, me gatu, me dal, po? Bohën kohën e lirë është fjallë. Po, kur si në punë, kur s'ki... Jo, jam punë, nuk jam unë njëtë një. Shkollës, dishka për shambull, a ndodh me lezu në libër, ose me këshirë filma... Libra, s'kina mësu kur i në fanë shkollë, e le më të shumë s'pajko. Unë pëlqej, pëjtje që atë jabë, oke, ama nuk unë pëlqej përgjigja e sajna. Ama se në interesant që të rgu e sinqert, këtë se në vlerësej të mira, që do me thonë që të regëj që ka që veç me marë informacione, kështë jo përmes libri, po përmes tjera u gjëra që të ofrën teknologjia. Ja, edhe aja është një lloj informimit. Pa ma, në kësha thonë që edhe ami është mirë edhe me ledzu libra se zhvillon imaginatën. Pa është edhe rritë mendimin. Libri dëmë të në shumë ignorancën. Jo, më në vashtu nëjë telenovel turke. Ah, jes jam për telenovela, une. Ti shka bën kohën e lirë? Kohë e lirë? Se u lidha pak në kohën e lirë. E bëj ato që kam për qenë mu. Po, shka bën të? Shka të për qenë të? 90% kohës lirë është shurizej me muzikë. Të këmë pa dhe live TikTok vëshë me muzikëre. Por, pas ke vrejtë, këto. Shembul, të shqip. Muzika, a të pengon, do njerë? Jo. Mendoj muzika e te, për shemull, me Zotë Nolt, ose dhe shka. Jo, asë njerë, jo. Ty? Mu më pengon, unë nëse shkojmë një vend që është muzika shumë e modhe, mu më pengon. E pëse shkon atë vend, kur të pengon? Jo, nuk shkoj, shkoj zakonisht ngoj muzikë vetë, o përten edhe e di sa ngoj qa muzike, o përten, po... Bita sejfës. Okej, du me ditë ma shumë pëse dishtë e me më po me plisë. Veq është të masje, pas ke marrë me vejdi, pëse jo? Dë më thonë, po më rrenë mirë plisë. Shumë i për të rrenë, plisë në krye. Krye? Në krye. Qka po të me ditë nëjë sen, për shka kina dollë ta kema, mu i me dita? Shka po, t'intereson ma te i për mu? Kina dollë ta kem, edhe pa ka shumë të njëftë, po pëse më smet një më shumë. A ki qef? Qef? Pa? Kër ti jesh me një person, me një djallë, me një lidhje, me ditë edhe familja e tina, ose familja jote? Në qëfar aspekte? Në aspektin që... Lirë dashurisa? Po, pra. Po, normal që po. Do më thonë nuk e mojnë më shektas. Nuk e mojnë më shektas njëherë. Ska mundësi me mojnë më shektas. Po ti, nëse shki mundësi me mojnë më shektas, sa është limiti, ose si limiti, me thonë, sa është një lidhje që t'ka zgot, që t'ka zgot ma shumë. Një vjetë e 4-5 muaj. Tu, masëndej nuk ka jesë, apo? Masëndej u konë... Edhe i ke thonë ti rrugës, ta unë... Rrugës... E pështjeve, nëse falë ma tipër. Jo, kur i këm posë në moshën 17 e kone e lire. Edhe ka që? 17... Unë e veç kanë tërë këmë lujtë. Ani... Qa ke lu një pi 6 atë së go? Shoma Luna Peta, shkojnë a Luna najdit.
Shkoj në lunën e ditë, 5-5, e mblidhëm këtë malën. Nani, që shtush. E, që atë takime kësha këshirë. Të lutë të se gopa, më në denjë takime dhe shkon Elqen në Kënterë. Shkon Perlë. Okej, okay, a ki qef ti me më njofë ma shumë, a ki qef me bo takime tjera? Ka shta këshirë me qa po bo dhe i më fund, të ne kalzaj. Okej, okay, a jetu prit në isen? Prej me je? Për shambu, atë përqenjë dhuratat, ose... Psa një romantika? Po, kam qef në raste ti la me kom romantik, po veç po të pësë që nëse dolim nejt, a kem tjetër ose di shka... Shka të përqenjë për shambu? Jo, në qka do që tjetër një prana i dhuratat, son di shka ekstra me posa, kuptan. Po të më thonë, nuk... Të një dhuratë të rëndë si ko simbolika. Për që një kështu senet e shtrejta, për shumë një djoni se e ko Range Rover, për shumë. Po tënë, atë binë sy, atë adje ma shumë. Aha, jo. So që së mëjmë i bu dhe stanë dhe beta, ku të tënë? Aje shka po të më thonë, është aje shumë materialiste. Aha, jo. Këtë që pytjet interesantë të abo. O të shku që i rëdhim edhe ma mirë se që e kumë pritën. Drinqa, drilioni dhe to, drinqa ato m'habit. Se zahën e shdo këtë dhe që ai tipi që bën humar e sene edhe ishte në tjetë me kish, amo ka gjatë dhe pytjet mira të ja bë dhe serioze. S'jam, nas një më njërë. Sana që më pëlqeni bëj vetë dhe s'kam nevoj për shalën për një djallë të një postë. A të pëlqen atyra? Shumë. Pra të arsui në ullë edhe pra natyres. Kjo është natyre e vdekur. Kjo është zatuar. Se njerës me njëmë që e përme, jo, s'ka ka. A së përme, unë këshme njëmë kjo prunë malë, valoj. A që kjo po, që kjo është sonë edhe... që to e kanë hungrë ljëpë për para, ata e kanë rritë me në të arshvesh sushi pohojnë. Po, a. Okej, telefonit të paskatis. Veta i shenj një fore. Shturin, po vje mirë që e ki koncentrimin këtës se ki... Ja, po vje mirë që ja ka hunger makarona me linguini. Telefon? Po, telefon s'kam nevoj me këshysh. Jam të pa ty për balë. Pani unë së drellë, falë. Është pak ftoft këtu? Ja, nuk është ftoft valla, po ja ka rrenjë. Edhe plisi ke i ftoft, ku në gjitha? Pa të nëzajti. Po, pak. E, mirë. Ka dush? A më të pytë për taksi, a shka? Që do këtë interesant për taksi, pëtëm për taksi? Pani, ka zonë i sente për punën tonë që e ke bërë? Punë e më që më këmë bërë, këmë bërë me qef, nuk është ka shti me zërë se më ka pëngu, po është veç këmë thonë, deri që ka që patë, edhe ma, e këmë vëdosë që mësë me bërë vatë. E pëse ke vendosë për shalë, mësë me bërë prapë? Jo, që është na vetë e kemë na, që jena materia dhe pëse e kom plisin tash, për duhet me ndru, duhet me provu pak. Kam qef me kon aventurier, kështu në sesillën aspekt, si në punë, si në dashnisin, në gjitha. Qëka kështë e bëllë shumë? Në varët. Në qka? Në varët prej soj pranën. Soj pranën për kushtimin, për shamën. Nëse je ignorante, atër është jetër ma vetë. Nëse je femën pozitive, je qitë, apo kërëtën i pranën, nëse me të ashtu që shqem. Ose të avë një piti këshu, qka të bezdisë të një moshkurë? Qka mërzit? Po. Apo qka një stiklet të një moshkull që... Qka të pengon të një moshkull? Aha. Qka më pengon... Qka së mëj me kuptu të ajo më pengon, për shumë, la kupta. Dhe qka që së mëj me kuptu, i thamë po më pengon në qkysen. Se zdi shumë arsyetu të ajo që... Për shumë të punë. Okej, atë ka ndodhë me ronë, dashë një në shikën të porë. Po.
po, mëra në dashni i biqë dhe dhe në shikim të povrë. A më dashni për një menë në përstejtë. E po, më më ke këshyrë dy herë. A në të të këshyrë, ja, më më së që ku mëra në dashni, hala. Dhe më thamë, po vi, ka ma shumë se një shikim. Më falë dhe më sërë në stres. Jo, së kam stres në eqë. Më bashkë mirëm. Po po foli kështu qetë, se me janis me bërtiti tutër. Jo, nësja bëna ja i gojë, nësja. Ah, ki që me shtime kesh, dhe më thonë. Po. As për të shtime kesh bëllë me qitë plesë që i të, ah? Jo, jo, plisë, ja, është. Është. Si komtora, këtë nuk do me bo hajgore me kësisene, jo. Jo, se më do ba hajgore, se të tështë. Unë thashe për tre mire dhe pëse jo më së me mnu. A më për hajgore, jo. Që do me bo hajgore, ele plisin edhe bën hajgore. Okej, okej, s'po bëj hajgore, ki nej hobi ose cila është nej preferinë se ju, tja për shembol, nëse jemi një lidhje, qka do në me bu me personin që e do në, për shembol... Qka do në me bu? Qka do në me bu në atë aspektin, a ki qef me punu me personin që e do në, a ki qef me pas ofrë të në kohën, apo nuk e ki problem nëse edhe a jetën jashtë venit ose dishka? Kam qef me po... Bravo, drinqe. Ama dishkysh veç kja të i bo, veç kja të i bo pyjtje, kja nuk atë i bo. Qaj pa, qaj pa kësem për mbëngën, i shkon në është të më mirë në qëfë se i kish bo përshembol edhe aja pyjtje. Në i pyjtje ma, dhe dhe ma detajume, shku ma interesantë, dhe me thënë takë. Osë shumë ofërë. Aje gjeluze? Gjeluze të i përsh. Të i përsh gjeluze? Të i përsh shumë. Të më thonë, ti kështë gjelozu me se i shumë konën e ti li dhe nëse unë ri me femë në atjera? Se ty anë nuk të duke, ta ja përshamull gjesti kesh nëse ti jenë li dhe me një femën edhe del me tjera? Jo, për ata të pyto. E që shpyti kur e din përgjigjen e një femës? Asë të të di që ka jetu pyta, anë ashtu. Jo, më thash, kur të ri me femë në atjera, përshamull i kumë posë shoqe dhe ri me tu. E ti, a e kështë konsideru për shumëllë femën tonë me dorë me shoka, e kështë alonë? E kështë alonë nëse i këmë shoka dhe une. Fjolla është... Nëse e kena shëshnine për bashkë... Fjolla është shukë. Dhe më thonë, po vështë... Shëshnine për bashkë. Vetëm të dashurën femënën nuk i kështë alonë me dorë veç me një djallë. Po, nëse i shkon... Kështë alonë me plët, a? Jo, nëse i shkon me një shoqe edhe me një shok, i shkon pak ma ndryshë ma bejti. Po kisha pas qef me njëftë shëshnin e soj. A, okej, okej. Ta shështë e drejta jote me një mjetë, qka bënd të e dhe qka thu? Nuk o që si jam gjelos, po është problemi që kur të taku është me një shokti, mund është me përshëndet. Apo këpëtën, po jo, shambu diso se kam probleme, dhe shkëmbejnë edhe puthje nërmjes shok, unë ato e kam pak problem. Që është fena jote me shkëmbi puthje me shëshnin tonë? Jo, po thëm, ndodhë. A putëm, ndo dhe këm pas femën, ju ka full shok vetëmi. A putëm, ju ka full për dore, të paj një ofteq, mua jëm ka ardhë shumë rana, pa këpëtëm. Pse, se u konë nuk e ka kuptu atë aspektin që kështë e po ta respektoj, ju në shëshnin tonë dhe pi fulli për dore, pa këpëtëm, tjetër është gjinia kunder, ta këpëtëm. E pse nuk jetu më dukë si mu konë në rritloni njejtë, për shumë, ki ndryshë e ka shfoqesh? Cëllë e drilonit është kjo që jetë një të reale, apo aje që jenë emision? Si më ta shpjegu, unë jam drilonit nuk ndrej si njeri, po... Jëtë ndru në shtë mënyrë të? Jo, si më ndru, në varët ku jena. Po që shku jena? Unë erdha për me të njuft, apo këtën, nëse i shumordh, për hajgare, kësha po homërt, kësha shti me kesh, apo këtën, po jam ka du me... Po anë edhe ban hajgare, nuk përta më zbatash, është e drejta jo dhe me bu qka dushë, nësë po di shka më të shti me kesh. Po mirë, mësëm shti me kesh, të thjesht, të regëm di shka për vetën që mundet me bërgjimu të ti. Di shka interesant nuk kam, që kjo që jam, sanet i mija, shpesi që t'hin në punë, në isa... Arrin ma shumë me familjen, për shemëll, arrin e të shpis ma shumë. Me të dyjat, ka njëherë. Okej. Ma shumë me familje, me shpis, jo. A të bërtosin shpis, a të bërtet boba, pëse përren me djenë? Me cëll djenë? Kuj po të nëjme djenë? Pse e shku në emision? Qysh, a mi bo këtë vejuve femra, qka?
A kena orë për një emision për më për të punë, do më thonë dy djemë. Po. E tala që këtu, unë së mëjë mund për punë me një femën, a dim. Në ku marë për djemë të shë. Jo, ty besti ko, zban ashtu. Po që ata që zban. Zban ashtu me ozhin, se po më do këtë vetja. Ja, po më do këtë vetja mëjë madhë me që të djezë. Ani, do është. Okej, nëse kina i sen me shtu, kjo shangune, pa problem? Ja, me shtu s'kam kur gjo, bëlla. Unë kry mua bejtë, bejtë tash. Folja bëllë. Folja bëllë? Fuhu, më së tunit anë i mirë, asë po folë. Jo, në s'kom thonë sen, a shkojnë a me në reklamë? Po, ku me shumë s'kom zje pilojë. Jo, për s'ko ka mirë, ku përshe? Aha, ku ko që për para syve. Banja me dorë. Banja me dorë ka mirë, asë. Ta shti e kam shtë me kesh mu, unë të shtësha me kesh ty, zakonisht. Edhe ti ka kjo shumë... Shka kjo kësha? Kesha roke, po mënej në atë kuptimin që... pozitive. Po jam pozitive. Në atë kuptimin pozitive, po mënej. Në kënd një në rahat, unë e kalzaj pozitivitetin ta. Hajde, falj, Drilon, falj. Sol, këtë... Falj, mos të bukla. Po veç unë jem të falj. Ja, po shijet, vështijet të falj, vala. Mos të kalot goja. Në që atë moment që s'pa falj, unë e ti po ma banë falj. Shte që fol, oke, unë mund të të fol, ti pimer pak senet me ajgore, po... A po këpëtën, unë bëj ajgore shumë, po është përëbërimit që përnimejmë, po du me të njoftë, se nuk këmë njoftë në ajrat, asë nuk këmë poni së majdo... Po shka të të pëlqyte, unë që jam të të pëlqyjë, në të të kalëzëm, qështë përdo me më njoftë, ju mu? Oke, që të kalëzëj, nuk të këmë po në emision, ma herët, nuk e këmë ditë që e konë, që ki me hinë, edhe në atë moment që të këmë po, e këmë ditë që këmë e bu një takimit. Edhe në sëmë... Qëka të ka të rejë? Në sëmë kështë eftu, ti unë të kështë eftu në takim. Ti më kështë eftu, veç. Okej. Hajde dhe më mëse lujda shurumin, fëllë. Fëllë dhe. Që ka me fëllë? Po më duke që nuk ki asë pak interesim. Jo, kam interesim, po ti si e ka ditë që me fëllë. A o, po problemi ko ka të eone? Po dhe të te kjo problemi. Që të këpuca, apo duke të mira? Te e për të mira, te i gëzafsh. Ke qep me mojtë, shumë si në gjirë në përdu, ra vëq... Po i kam rakë shumë. Për shambull, ora, bëzëllu, kësi... Apo me në njura që janë ndryshme, apo qysh? Jo, jo, amon, zakonisht, a vetëm i ki për emisionës... A, jo, i kam shumë për shefi kanë. Gjithë i moj, kur s'ti i gëtë? Dhe këtë flej i moj. Ka gja... Ma pakum të prit për Drilonit, po ka gja... Interesant ka shka në emisioni... Këtë takimi. Se Drilonit ka gja interesant të e bu me... Disa pyjtje... Ka gja të mira dhe... Po vrej që ka interesim për të, edhe mira pas ka interesim. Këgja, nice. A, okej, s'ta prishin që më ndonë. Ja, s'ma prishin. Ki edhe tatuazhë, nëse s'ga bëj? Nëse pisho? E kam emër në motrës. A e në original të të oshët? A e në që hjekën a... A jo, këte janë lëkur. Lëkur? Po. I ke bu me vetë dëshirë, dhe më thamë. Me vetë dëshirë. Nuk bënë diçka që ta imponon dikush? Ja, asë njerë. E bëj shka ta ndjeon, shka du me bëhon e baj. Lirin e kam edhe pse jo. Nuk e di, në qëtë aspekt si më ka të besaj pak? Për qka? Në qëtë punën, që ka të bënë, që a dënë vetë bënë. Qa duën e bëjë? Jo, ka njerë jetë atë shtinë me busene që... Ama, unë e imponë e jetën temë që më konë që aje që shë du më konë. Unë bëllqej që kja shumë e Drilonit. Ka njerë pëtët jetë atë shtinë me busene që në base edhe ti nuk dënë. Po në base janë durat. Drilon. Qëtash, ke morë një big rëskep për meje, halë o më të malë, me gjuar dhe qëtë. Kupta, se jeta nuk ndryshën, dy ti e ndryshën jetën të hana. Po mirë, nëse, unë e menoj se
mënoj diçka mirë për ty edhe ta imponoj një punë për shembull ose një diçka. Po nëse më konvenon mua nëse e shoh të mirën të çaj sen unë e vepraj e vet. Do më thonë i pranën, senet i pranën kritikat apo po do më thonë kështu. Ti nuk jete fol për kritikat, ti jete fol për punë. Po, për diçka të mirë. E mora si shembull apo kupton? Shembull edhe shembullin ta thash. Nëse më konvenon mua nëse e shoh të mirë për jetën tënde, pse jo? Po si e ke kështu zakonisht kur, kur del? Sa e përmena që tha dal ku në lirë. Si e ke atë? Qësh e ke atë kudin e veshjes? Qësh veshjes zakonisht? A i përshtohet të shambientit apo jo, veshjes gjithmonë njësë? Zakonisht ku në fund vetë që jam ka... Jam në qësh një farë anë dhe e kam veqën shto nuk i dhja qësh me shprej. Do me thonë veshën në trenirë ka. Pantola rom, kam i hanë qështu. A jeti sportiste? Po. Dhe më thonë... Po, të cu jam që me trenerë ka. Po, ndodhë që edhe... Ja, me pantola ti kur del me kjerë. Jo, po të pësë kështu. A jeti që merësh me naj sport ose me varapim, ose me fitness, ose... A, jo, asë një onë të më. Në ditë të sotit, pidojnë femë me tolë, së pidojnë asip. Qysh të pëlqen të femëve, trosh të hëllë? Femëve më pëlqen, jo, asë e trosh asë e hëllë. Ti e perfekt, veç unë e të kësha thonë në shku në fitness. Okej, okay, si të shtip pa shku nuk e la. Që besën për ta jatë. Besën në shqiptarit. Besën në shqiptarit. Se vijë edhe une. Unë e të një mëj me ushtru. Unë e marrë trajnerë, ka në zbesen që kaj ty më bërzit. Hajtë se e marrë unë e naj trajnerë bërzit. Aj, sa të ma. Që ku i kena fitnessin që të paga, ushtrojnë në së dënë? A din me ushtru? Po. Cëllën ushtrim di me bu më mirë? Që të mi të bashkë kësha po që jam e po, se rëzështë e gëmë. A pikopim të ega. Okej, unë e plisin në gjitha për ty. Ty kësha po qef me të po një loj ushtrimi që din me bu. Qëfar ushtrimi për do me bu? Për shambull me këtë haletin këtu. Cëllë haletin? Po me vrapu. A më që më një hera për ju? Më bashkë. Sola dëshire. Që shpë të do këtë? Shumë mirë, levizet i ki shumë mirë. Po, a? Ani proma si, më thaj mu banë ushtrime, a ki mund si mi kopele të... Po, a i përëvu, a i shimë të rona? Ja, së di, hajtë ti shumë i pak. Një që kësë për livrit ka hirtë? Kapi, okay. Kapi më ishë. Ku po dënë me ti? Dhe co pak i drejnë i bo. Kështë mani dhe co Po me mire ki. Okej, të pravoj se kështë kam pak shumë të leta. Kësi trona me leta. Petë, që pak? Asë. A dhe me një dhe në letë? Dhe mësë më shtërë një. Au. Pse me i mirë së mjabë dhe ma të leta? Dy dhurtë. Po për të njerë me njohë. Po ki që me posë grujën për shamëll fitness të shrua. Do shë më konë edhe të qaj. Jepi me dy dhurtë. Me dyjat? Me dyjat, me dyjat. Në edhe me këto, apo? Po, me të dyjat. Jo, me dyat për herë problem. Këto djathën, këto djathën e kam problem, se s'është... Hajde, hajde, s'është. S'është e jam ja kje. E kujno, me qira e këmur e qira. Me qira e këmur si dur. Hajde, hajde, jepi. Veç pak, 5 i buna me qëto, 4 me qëto. A dhe gjosht, hajde dhe gjosht. Ja, dhe një kom pas me po, për pelo për në emision tjetër. Jo, bane, më se len gjusht. Jo, se ku me di dora më vynë, tani ma vynë. A po, a, në rruje. Rruje dorë. Se e këqyri mas në i takimin edhe në vynë dora për me nolla të videon. Po, a, një hullet ashtë. Së më punojnë tani dorë. Ajë, falem di. He, qështu e ka jeta. Më së mërzit? Ja, jo, së mërzit në. Kull me ke, hajde, dull takime, pyjtjet, komplet, ja bure shumë mira. Që hipi nërbitrek, kje mira e, ti që u e tega. Po qysh, të shtë e jeta, më së mërzit. A mërzit është në janime? Rol, ka një hash. Rol, dull, për shka ndull më mërzit? Janë dësa me një që në shtinë më mërzit. A ke qenë në jarë depresion?
Unë e presion? Jo. Se ki përgu? Shumë qëta që të bu, pyjtjet për bënë këgjat mira. Aja konë depresion e herë. Më varët për që kanë depresion, ka njërë që kanë kalu fazë depresive këgjat të ronë. Në majtë gjithë kujna i ndodha i sen. Për mirëm i te i kalu atë senë. Edhe, ja. Për ka me përbu? Në shfarë aspekt? Kam dollë me ronë depresion, pra më duke prej depresion prej... Ja, asë njëherë. Edhe në shala kur njëz bim depresion. Si a uroj kërkujna me ronë depresion, për ku gjo heq? Së të mos për live që janë të i boqë të gjestet. Jo pelu dëshurumin, jo pëndona, jo mla, jo e lash. Jo jam të mërzit për të, jo së muj pa, me jetu jetën pa të, unë se shodi shka të arsëshme. Nuk ka shku, kri mua beti, laj. Po, po. Ti rrugës ta, unë rrugës tonë. Qa to kështë të e menu edhe vëne? A, gjashtë. Kë, cilës rrugë ki qëtë me shku të ashtë? Në rrugës tina. A jo të e nësa? Kush është taj? A? Kush është taj? Ti rrugës ta, unë rrugës tina, atin. Qështu ke furja? Po që shambullën këm qefa rrugës teme, po edhe rrugës tome. Pse rrugës teme? Se, është autostrada me... Dhe se ka penges aty, së mund është me hi me kalu. Au, ka pengesa? Është e blokune. E blokune për kën? E blokune është. E blokune është? Po, sigur aksidente dhe këtë bojnë. Aha. Që është autoboni drejtë, këtë bojnë aksidente së në kalen, mo. Jo, vinë policia i heku kërë. Po, policia së mund është. Hej. Atëherë unë e thirë një polisi, thëmë që këshi ka ma ka bloku rrugën mu. Unë do me hirë rrugësojna. A, ju s'le ju, ta në thëtaj. Ani, di shka ma të e bërës pësej që ki? Jo, përsho që s'ki interesim, kështu që unë rrugës tem. Ti e rrugës tonë edhe u kri. Okej, okej. Edhe u kri ma abet, ja? Qashtu pa të thonë edhe vetë? Qashtu, qashtu. Se lunë të opi. E ke po që s'pashkën, ti rrugës tem, unë rrugës tonë. Hëpë se shdrypa, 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 shdrypa. Aj, sët. Që shto, pama, anë, të përshëndes, falim di. Ani mutër. Ani mutër, ani vla. Shtu që, menova se ka me pas ma shumë interesim, po, ke shra që shka me bu. Që dhe do këtë ambjendi mirë, shtu, shumë. Që së pa, me shumë, mirë. Gjo tjetër, edhe, Shola të takojnë e konë rrugë teme që është edhe në rrugë të sojnë edhe në teme. Në shola. Po që... Okej, okej, hajde. Që njerë dhe këta kemë u kubo, ke këgje interesant takimi. Njerë së mendoj që ka që kjo kjo i da përsojnë, mësë rrbo like, subscribe, share video, në shi video tira. Peace out.